Jepini fund njollave në rroba vetëm me këtë lëng magjik. Shumica e njerëzve e urrejnë pastrimin e rrobave, mund të jetë i mërzitshëm, rraskapitës dhe disa njolla thjesht nuk largohen. Është e vështirë për të gjetur një detergjent të mirë që nuk kushton dhe bën mrekulli me rrobat, por mjaft shpenzuat para me to. Ja arsyet e mëdha se përse duhet të përdorni uthull në larjen e rrobave. Hidhni një gjysmë gote me uthull të bardhë në rrobat tuaja para se t'i vendosni në lavatriçe. Uthulla e bardhë rrit fuqinë e detergjentit të rrobave, mbron ngjyrën e rrobave tuaja dhe zvogëlon çdo mbetje nga detergjenti juaj. Ju mund të përdorni dhe pak uthull në vend të zbutësit. Hidheni atë në lavatriçe dhe rrobat tuaja do të jenë më të buta. Acidi që gjendet tek uthulla e bardhë largon njollat e deodorantit dhe djersën nga rrobat tuaja të bardha. Detergjentët në formë pluhuri lënë mbetje në rroba pas larjes dhe lëkura juaj e ndjeshme mund të acarohet. Shtoni gjysmë gote me uthull të bardhë te rrobat tuaja për ta parandaluar atë.